فريق الاتحاد السوري الان يحاول التقدم الامام من اجل تخليص النتيجه، ومحاوله خطيره والكره زالت قائمه وجول للاتحاد السوري، هدف للاتحاد السوري عن طريق الارجنتيني روبن اوسكار من ضربه ركنيه الحقيقه ابعدت حارس المرمى في المره الاولى يا شاهد، وارتطمت بالعارضه، وبعد ذلك الارجنتيني ياتي من فوز ديان نودلين ديت ستاديوم تفاز دفلاكت kur kemi luajtur ne kundër Shqipëris. Një tjetër gjest që gjithsesi duhet përmendur, përshëndetur absolutisht, është edhe spektakolare dhe këta shikues që janë të pranishëm. Maliçi, Hyseni tani, Ruben Çeko. Mbase tepër e mbajti topin kësaj radhe. Bakaj. Top për Çekon, pozicion i rregullt, 1-0. 1-0 dhe vjen goli i shumë pritur. Vjen goli i shumë pritur në këtë ndeshje. Është Argentina si Ruben Çeko ai që ka shënuar dhe me maskën e Spider-Manit e feston këtë gol të shënuar Ruben Çeko e 18-a minutë në pjesën e dytë. Ruben Çeko. Çeko. Ndërhyrje palijueshme dhe goditje dënimi. Paraqitja e tij mjaft e mirë. Do të mësojmë shumë kampionatin, shojmë tashmë. Çeko ka shërbyer në qendër tek Romero. Sërish Romero kalon mjaft mirë, vjen goditja, topi cili është kjo? Goditë dënimi për skuadrën e Vllaznisë ndërsa shojmë një. Pasoj sakt Mirsad Idrizi. Aktualisht në kampionatin shqiptar në pozitën e parë është skuadra e Tiranës. Tani pritet një tjetër zëvendësim në ekipin e Prishtinës, ndërkohë që kemi këtë aksion të Dinamos. Është Elis Baka, goditje ti bllokohet për mrekulli aty nga Burim Shabani, rivënja e parë nga këndi. Ruben Çeko. Çeko. Ndërhyrje palijueshme dhe goditje dënimi. Në minutën e 75, Çeko i harruar në shtyllën e dytë, shfrytëzon në mënyrën më të mirë një arkim të Bakaj nga e majta, duke vendosur shenjën e barazisë në shifra. Minutat e mbetura janë të shumta, por të dyja skuadrat duket se nuk e kanë më forcën e duhur për të tentuar golin e fitores. Ky i fundit nuk do të vinte dhe vështëllime e tallau do të mbyllte në barazim këtë sfidë. Pik.
Camacho al fondo, el centro del 15, el cabezazo del argentino. Fierrito salvó a Nacional, lo tuvo el argentino Rubén Seco. Qué bien que se eleva. Vean, primero cómo le gana la posición. Sobre el costado, abre un que... Yeah, just try us. Global domination, and everybody knows that me no liar. Red one, have them send over a billion. Yeah, and here's my wire. Armaditos, tremenda gente, negociante, calle elegante y decente. Esta noche vamos a ser el amor, ya tú sabes, bebida suavemente. I want you to lose your mind, lose control. But before we lose your man, cause in order to win big, you gotta be ready to lose it all. Swag. Suavemente, besame. I'll make you do whatever if I take you away.
Michael Jackson. Ow! Hi, this is Michael.